but, kallzona pak për muzikë, kallzona pak për muzikë, o vlla, shumë projekte ki, prej që je dal, si e nal kur, album 16 mas projekte. albumi. Pa loja as vetë se di so i kam, po gjithë qërë, dhe të trajtoj audiencën se nuk i nënvlerësoj, edhe e kom mësu pak për marketingi, qështu që 20% e 0,20% fitimet, 80% fitimet ti bjen 20% e mështerive, që ashtu e trajtoj edhe audiencën tem. Do me thonë se myshteria. So, po të 80% views-a mi bin 20% listeners, kjo 80-20 golden rule e në marketing, edhe nuk i lon, nuk kom qef mi let down, jam prolific kështu në muzikë, e përdori edhe si me cope, edhe si me keq qatë qato tani qes projekte shumë. Po si vjet kom qit ekstrem shumë se vitin e kaluar e kom pos veç një kongë. Mm -hmm. Jam konë veç unë, veç ajo me Noizin që ju konë, veç atë single e kom pos, jam konë i ftun si mysafir, po kongë të mia s'kum qit. E vitin e kaluar e kom qit një kongë si vjet me vjesh dimër bon 62 me features me këtë. Kom desh me bon një 2015 Future Run që e ka pos, do me thonë me 5 mixtape-a, i kom qit pranverë verë, kom qit, në fakt e kom qit koleksionin 17-24, tani pranverë verë, tani e kom qit albumin me Thingin, Crack Digital, tash vjesh dimër, edhe një EP është me Agon, tani është edhe një me Bënën këtë para fundit vitit. Wow, crazy.